Ne martohatit të birit e të shpirtit shejt. Amen. Të themi këtë ruzare të shenjt, për nderë dhe lavdite të madhit sot, e të zojës së bekuar, për pendes të mëkateve tona dhe për shpirtrat e purgatorit, besoj në hyjin, ati në gjithë pushtetshëm, kryusin e qjelit e të tokës, besoj në Jezu Krishtin, birin e ti të vetëm, Zotin ton, i cili u zu për virty të shpirtit shejt, lindi prej Virgjëres Mari, pësoj mundimet në Poncin Pilat, u krytësua, vëti që u voros, zbriti në mbretërinë e vdekjes, të tretën ditë unë gjallë prej të vdekurve, unë gjitë në qjelë, rinë të djathtën e atit të gjitë pushtetshëm, prej aty do të vi për të gjykuar të gjallët e të vdekurit, besoj në shpirtin shejt, kishën në shejt katolike, shoqërinë e shejtërve, faljen e mëkateve, ngjalljen e trupit, jetën e pasosur. Amen. Aty ynë që je në qiell, u shenjtëroft emri yt, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Të lutemi që Jezu Krishti me ndërmjetësinë e Zojës së bekuar të na shtojë fen. Të falemi Mari, hirëplotë e Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezus. Të lutemi që Jezu Krishti me ndërmjetësinë e Zojës së bekuar të na forcojë shpresën. Të falemi Mari, hirëplotë e Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezusi. Të lutemi që Jezu Krishti me ndërmjetësinë e Zojës së bekuar të na përsos dashurinë. Të falemi Mari, hirëplotë e Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezus. Lavdihatit e virit e shpirtit shejt. O Jezus jem, na i falë mëkatet tona, shpëtona prej flakës së ferit, dhe qojnë në qjellë të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Në të parën shenjë të lumturisë, të mendojmë si Jezu Krishti, ditën e Pashkëve, është ngjallur së vdekuri. Aty në qenë në qjellë u shejtëroft emri yt, artë mbretëria jote, u bët vullnesa jote, si në qjellë ashtu në tokë. Buken tonë të përditshme, na i jep sot, na i falë fajet tona, si falim ne fajtore tonë, e mos në lërë të bijem në të ndim, por në liron nga i keqi. Amen. Të falem Mari, hirëplotë e Zoti me ty, e bekuar jem mbi të gjitha gratë, e bekuar fryti barku të ndë Jezus. Shejtja Mari, në najtë nësot, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falem Mari, hirëplotë e Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, e bekuar fryti barkut tënd, Jezus. Shejtja Mari, në natën sot, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falem Mari, hirëplotë e Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, e bekuar fryti barkut tënd, Jezus. Shejtja Mari, në natën sot, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falem Mari, hirëplotë e Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, e bekuar fryti barkut tënd, Jezus. Shejtja Mari, në natën sot, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falem Mari, hirëplotë e Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, e bekuar fryti barkut tënd, Jezus. Shejtja Mari, në natën sot, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falem Mari, hirëplotë e Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, e bekuar fryti barkut tënd, Jezus. Shejtja Mari, në natën sot, lutu për ne mëkatarët,
tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falem, Mari, hir plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, e bekuar fryti barkut tënd, Jezus. Shajtja Mari, në najtën sot, lutu për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falem, Mari, hir plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, e bekuar fryti barkut tënd, Jezus. Shejtja Mari, në najtën sot, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falem, Mari, hir plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, e bekuar fryti barkut tënd, Jezus. Shejtja Mari, në najtën sot, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falem, Mari, hir plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, e bekuar fryti barkut tënd, Jezus. Shejtja Mari, në najtën sot, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Lavdjati të birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë jetës. Amen. Qofsh lavduar, e nderuar, soja bekuar në najtën sot, e sën pa fajëm ka të rjedhshëm. O Jezus i im, na i falë më ka të tona, shpë tona prej flakës e ferit, dhe qojnë në qilë të gjithë shpirtrat, por si do mos ata, që kanë më shumë nevoj për më shirën të ndërë. Në të dytën shenjë të lumturis, të mendojmë si Jezu Krishti, 40 ditë pas ju është gjallur, unë gjitë në qjel, ditën e shëllbojmit. Aty ju në që e në qjel, u shenjë trof të emryt, artën bretria jote, u bëft vullnesa jote, si në qjel, ashtu në tokë. E mos në le të vim në të ndim, por në liron nga i keqi. Amen. Të falim i Mari, hir plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezus. Shejtja Mari, në najtën sot, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falim i Mari, hir plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezus. Shenjtja Mari, në najtën sot, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falim i Mari, hir plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezus. Shenjtja Mari, në najtën sot, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falim i Mari, hir plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezus. Shejtja Mari, në najtën sot, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falim i Mari, hir plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezus. Shejtja Mari, në najtën sot, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falim i Mari, hir plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezus. Shejtja Mari, në najtën sot, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falim i Mari, hir plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezus. Shejtja Mari, të falem i Mari, hir plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezus. Shejtja Mari, në najtën sot, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falem i Mari, hir plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezus. Shejtja Mari, në najtën sot, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falem i Mari, hir plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezus. Shejtja Mari, në najtën sot, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Lavdjati të birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash
që për gjithmonë jetës. Amen. Qoftë lëvduar, e nderuar, soja bekuar, nëna e të nësot, e sën pa faljem ka të rjetë shumë. O Jezus e em, na i falë më ka të tona, shpëtona për e flakës së ferit, dhe qojnë në qilë të gjithë shpirtrat, por sido mos ata që kanë për më shiren të ndë. Në të tretën shenjë të lumturisë, të mendojmë si Jezu Krishti, djetit pasion gjithë në qilë, që i shpirtin shejt mbi apostujt ditën e rëshajve. Aty në qenë qjelu shejt roftë e mbyt, artë mbretria jote, u bëtë vullnesa jote, si në qjela ashtu në tokë. Buken ton të përdiqme, na i epsot, na i falë faje tona, si i falim ne i fajtore ton, e mos në lërë të bijem në të ndim, por në liron nga i keqi, amen. Të falem, Mari, hirë plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e bekuar fryti barku të ndë, Jezus. Shekja, Mari, në najtë e nësot, lutu për një më katuarët, ta shë në fjellë të vdekje son, amen. Të falem, Mari, hirë plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e bekuar fryti barku të ndë, Jezus. Shekja, Mari, në najtë e nësot, lutu për një më katuarët, tashë në fjellë të vdekje son, amen. Të falem, Mari, hirë plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e bekuar fryti barku të ndë, Jezus. Shekja, Mari, në najtë e nësot, lutu për një më katarët, tashë në fjellë të vdekje son, amen. Të falem, Mari, hirë plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e bekuar fryti barku të ndë, Jezus. Shejtja Mari, në najtë e nësot, lutu për një më katarët, tashë në fjellë të vdekjes son, amen. Të falem, Mari, hirë plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e bekuar fryti barku të ndë, Jezus. Shejtja Mari, në najtë e nësot, lutu për një më katarët, tashë në fjellë të vdekjes son, amen. Të falem, Mari, hirë plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e bekuar fryti barku të ndë, Jezus. Shejtja Mari, në najtë e nësot, lutu për një më katarët, tashë në fjellë të vdekjes son, amen. Të falem, Mari, hirë plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e bekuar fryti barku të ndë, Jezus. Shejtja Mari, në najtë e nësot, lutu për një më katarët, tashë në fjellë të vdekjes son, amen. Të falem, Mari, hirë plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e bekuar fryti barku të ndë, Jezus. Shejtja Mari, në najtë e nësot, lutu për një më katarët, tashë në fjellë të vdekjes son, amen. Të falem, Mari, hirë plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e bekuar fryti barku të ndë, Jezus. Shejtja Mari, në najtë e nësot, lutu për një më katarët, tashë në fjellë të vdekjes son, amen. Të falem, Mari, hirë plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e bekuar fryti barku të ndë, Jezus. Shejtja Mari, në najtë e nësot, lutu për një më katarët, tashë në fjellë të vdekjes son, amen. Lavdjati të virit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Qofsh lëvduar, e nderuar, soja bekuar, në najtë e nësot, e sën pa falim ka të rjedhshëm. O Jezus e em, na i falë më ka të tonë, shpëtona për i flakës së ferit, dhe qojnë në qjellë të gjithë shpirtrat, por sido mos ata që kanë më shumë nevoj për më shirën të ndë. Në të katërtën shenjë të lumturisë, të mendojmë si soja e bekuar që në gjitur në qjellë me trup dhe me shpirt. Aty yn që je në qjellë, u shenjë trofë të emryt, artë mbretria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qjellë ashtu në tokë. Të falim i Mari, hirë plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barku të ndë, Jezus. Shejtja Mari, në najtë e nësot, lutu për një mëkatare, tashë në fjellë të vdekjes son, amen. Të falim i Mari, hirë plote, Zoti me ty,
e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezus. Shenjtja Maria, nëna e të Zotit, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falim, Maria, hir plot e Zotit me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezus. Shenjtja Maria, nëna e të Zotit, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falim, Maria, hir plot e Zotit me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezus. Shenjtja Maria, nëna e të Zotit, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Të falim, Maria, hir plot e Zotit me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezus. Shenjtja Maria, nëna e të Zotit, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falim, Maria, hir plot e Zotit me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezus. Shenjtja Maria, nëna e të Zotit, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falim, Maria, hir plot e Zotit me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezus. Shenjtja Maria, nëna e të Zotit, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falim, Maria, hir plot e Zotit me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezus. Shenjtja Maria, nëna e të Zotit, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falim, Maria, hir plot e Zotit me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezus. Shenjtja Maria, nëna e të Zotit, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falim, Maria, hir plot e Zotit me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezus. Shenjtja Maria, nëna e të Zotit, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Lavdëti të birit të shpirtit shajt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Qoftë lavdëruar dhe nderuar soja bekuar nëna e të Zotit, e zënë pa fajim ka të rjedhshëm. O Jezus im, na i falë mëkatët tona, shpëtona për i flakës së perit, dhe qojë në qjellë të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevoj për mëshirën tënde. Në të pestën shenjë të lumturisë, të mendojmë si soja e bekuar, që kurorësuar në mbretëreshë i qjellit dhe tokës, dhe të mendojmë edhe lumturinë të gjithë engjëjve dhe shenjtërve. Atyrin që je në qiell, u shenjtrove te emryt, ardhë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Të falemi, Maria, hir plot e Zotit me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezus. Të falemi, Maria, hir plot e Zotit me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezus. Të falemi, Maria, hir plot e Zotit me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezus. Të falemi, Maria, hir plot e Zotit me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezus. Tu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falemi, Maria, hir plot e Zotit me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezus. Shenjtja Maria, nëna e të Zotit, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falemi, Maria, hir plot e Zotit me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë,
dhe i bekuar fryti barkut të ëndë Jezus. Shejtja Marina, najtë e nësot, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi, Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ëndë Jezus. Shejtja Marina, najtë e nësot, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi, Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ëndë Jezus. Shejtja Marina, najtë e nësot, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi, Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ëndë Jezus. Shejtja Marina, najtë e nësot, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi, Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ëndë Jezus. Shejtja Marina, najtë e nësot, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes son. Amen. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Qoftë lëvduar. E nderuar soja bekuar në najtë e nësot, e zënë pa fajëm ka të rjedhshëm. O Jezus e em, na i falë më katë tona, në shpëto për e plakës së perit, dhe qoj në qelë të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevoj për më shirën tënde. Të falim i mbretë resha. Thank you.
emër të Atit, e të Birit, e të Shpirtit Shenjt. Hiri dhe paqja hyjit Atit ton dhe Jezu Krishtit Zot të ngjallur, qoftë me ju të gjithë. Dashur vëllezër dhe motra, dashur student të rinj, dashur dëgjues të Radio Maris. Në fillim kësaj meshe të dalim para Zotit me gjitha lëshimet, gabimet, piklimet tona, ashtu si kurse ishin edhe apostujt që për ta përjetuar në gjalljen, pa të nevoj të kalojnë në për këtë erësirë të spremë të smadhe, ta përjetojnë edhe piklimin, edhe dështimin edhe fajet e tyre, mirë që ti lejojnë Zotit që ti falë, ti ripërtri, ti ngushloj. Prenda edhe mesha shenjte është rast për të ringjallur, sa do që është e dhimshme që na duhet të pranojmë fajnë tonë, gabimin tonë. Por Zoti na falë me dashuri, jo me zorë, por e bën këtë me knaqësi. Prandaj, të dalim para Zotit ashtu si që jemi duke u penduar me zemër. Po i rfehem, hyjë të gjithë pushtetshëm dhe juve, vlezër e motra, se kam katuar shumë, me mendime, me fjalë, me vepra dhe me lëshime, për fajin tim, për fajin tim, për matë madin fajin tim. Prandaj po i porositem së lumës mari, gjithmonë virgjër, të gjithë engjëve, shenjtëve, dhe juve, vlezër e motra, që ti luteni për mua, Zotit hyjë tonë. Hyjë gjithë pushtetshëm, pas mëshirë për ne, na i falë të mëkatet tona dhe na përcjell në jetën e pasosur. E paqe njerëzve vullnet mirë mbi tokë, ne po të lëvdojmë, po të bekojmë, po të adhurojmë, po të madhërojmë, po të falenderojmë për lavdin tënde të pakufi. Zot hy mbret qëllor, hy ati gjithë pushtetshëm, Zot biri një lindur Jezu Krisht, Zot hy qengji hy, biri ati, ti që shlyen mëkatet e botës, ki më shirë për ne. Ti që shlyen mëkatet e botës, pranoje lutjen tonë. Ti që rrinë të djathën e Atit, ki më shirë për ne. Sepse vetëm ti e shenjti, vetëm ti e Zoti, vetëm ti e i tejet larti, o Jezu Krisht, së bashku me shpirtin shenjt, në lavdin e hyjetat. Amen. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Gloria, gloria, in excelsis Deo.
lutemi. O hy, që me misterin e pashkve na ke shërua, jepin gjithmon popullit tënd, dhuratën qelore, që duke fituar lirin e përsosur, ta rinë qelë lumturin, që ta nisprovon me gzimin e pashkve, në për Zotin ton, Jezu Krishtin, birin tënd, që me ty jeton e mbretron e bashkim e shpirtin shenjt hy, për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Ta dëgjojmë fjalën e Zotit. Lexim prej veprave të apostujve. Ditën e rëshajve, Pietri ju drejtua judenjve. Leta di pra, pa far dyshimi mbar popullit Izraelit, se mu këtë Jezus, që ju e kryqëzuat, hyi e bëri Zotëri e Mesi. Kur i dëgjuan këto fjalë, u tronditën e zemër dhe i thanë Pietrit e apostujve tjerë, çka duhet të bëjmë ne, o vëllëzër? Pietri u përgjigji, kthehuni dhe secili për jush le të pagëzohet në emër të Jezu Krishtit, që t'ju falen mëkatet, e atëherë do t'a merrni dhurat shpirtin shejt, sepse ky premtim u bë për ju, për fëmijët tuaj e për të gjithë ata prej së largu, e të gjithë ata që Zotëria hyi ynë do t'i therras. Por edhe më shumë fjalë të tjera, prore i përbente dhe i nxiste duke thënë, shpëtohuni nga kjo breznie mbrapsht. Ata që e pranuan fjalën e tij, u pagzuan e kështu atë ditë, u kthyen rreth 3000 vet. Fjala e Zotit. Falenderojm ju. Lumjeriu qove zonë E drejt është fjala e Zotit, e të gjitha veprat e tia me bes, e do drejtsin e gjyqin, plot është toka me mirësin e Zotit. Lumjeri u qove zonë Zotit, lumaj se Zoti është presa e ti. Që sytë e Zotit janë mbi ata që e druajnë, mbi ata që shpresojnë në mirësinë e ti, për t'i shpëtuar nga vdekja e për t'i ushqyer në kohën e uris. Shpirti ynë shpreson në Zotin, ai është ndima dhe mburoja jonë. Mirësia jote qofë mbi ne, o Zot, si kurse ne shpresojmë në ty. Lumjeri u qove është dita që e fali Zoti, të galdojmë e të gëzohemi. Amen, aleluja, amen, aleluja, amen, aleluja. Zoti qoft me ju, leximi Ungjillit shejt si pas gjoni. Në atë kohë, Maria qëndroi jashtë e varri dhe çante. Ashtu duke qarë u përkullë e shikoj në varë. Pa dy engjuj të veshur me petkat e bardha,
denjur në advent, ku që trupi Jezusit, njëri të kryt e tjeri të këmbët. E ata i than, pse po qalë më i bërnesh? Ajo përgjigji, e morën zotrin tim dhe nuk di ku e vun. Si tha kështu sol prapa, e pa Jezusin në këmbë, por nuk dinte se ishte Jezusi. E Jezusi tha, pse po qalë më i fisnike? Kë po kërkon? Ajo, duke kujtuar se është kopshtari, tha, zotri, nëse e ki marë ti, më të rego ku e vure, e tash po e marun. Mari, i tha Jezusi. Ajo u këthyë dhe hebraisht, i tha, rabuni, që do të thot mësues. E Jezusi tha, mos nga rrit me mua, se ende nuk unë gjita të kati, por shko të vlezrit e mi e thua ju, po në gjitëm të kati im e ati juaj, të këhyim e hy juaj. Maria Magdalen shkoj dhe u lajmërojnë zënësve se pa zotrin dhe se ja tha këto fjalë. Fjala e Zotit. Të dashur vëllezër dhe motra, të dashur dëgjues të Radio Marisë, që edhe leximet na tregojnë një lloj përzierje emocionesh pas ringjalljes. Kemi të bëjmë me një ngjarje edhe historike, por edhe të mbinatyrshme. E kur gërshetohen këto dyja, atëherë njeriu ndihet pak edhe i hutuar, sepse nuk di ku t'i vendos këto përvoja. Dhe unë gjili njërë të veçantë, na tregon Marin Magdalen, e cila e kishte për cilë më afër Jezu Krishtin, dhe si që jemi në njerëzit, kemi nevoj për siguri, kemi nevoj të mbesim si për para, si që jemi mësu. E mospranija e trupit Krishtit e huton, dhe fillon të qaj. Kjo është ajo përvoja jonë kur mësohemi me diçka të mirë, por që jeta ecë, jeta zhvillohet. Nuk mund të qëndroj në një vend, e Krishti i ngjallur është i pranishëm, por është ndryshe i pranishëm pas ringjalljes. E nxënësit duhet mësohen me këtë prani një kohë të gjatë. Dikush më gjatë, dikush më shpejt, e kupton që me gjitha të Zoti qenë ka i pranishëm një jetën tonë, por jo ndoshta në atë mënyrë si që jam mësu deri tash. Vërtet edhe ecja jonë shpirtërore e ka një procedurë, themi, një pjekuri të tillë. Në fillim zhgënjehemi sepse nuk është si përpara, por me kalimin e kohës, kur qetësohemi paksa, atëhere e dëgjojmë edhe këtë pyetje në Jezu Krishtit, pse po qanë, ku është problemi ytë? Krishti na merë seriosisht në këtë përpëlitjen tonë, në këtë betejen tonë të brendshme që të japim kuptim në ngjarjeve qoftë në botë, qoftë në jetën tonë të brendshme. Dhe vërtet, kemi lotë edhe që i shohim, po kemi edhe lotë që nuk i shohim e që janë të shpirtit ton, të zemrës son, nga njerë të thyer. Krishti na afrohet me plot butësi dhe na thot pse po qanë. A e di që mund t'i ndodhë personit që për shkak të rëndesës së ngjarjeve, që ai të piklohet. A e di që ne kemi nevojë të shprehemi, kemi nevojë të t'i tregojmë se ku po na dhemë, dhe ku e kemi vështirë me kuptu. Dhe çka thot ungjilli, i thot, madje e ngatërron, nuk e di, a është Jezu Krishti, a është kopshtari, zotri, nëse e ke marrë tim, trego ku e vure, e tash po e marrë unë. Maria shifet që ka qenë e lidhur edhe emocionalisht me Jezu Krishtin, prandaj
ka dasht paktën edhe trupin e vdekur ta ketë afër, edhe pse i vdekur. Por i thot Jezusi Marii, kur e përmend Jezu Krishti e emrin ton, e ndjejmë se po na kupton. Me vet tingullin e fjalës Krishtit se si e ka thënë, emrin e saj, ajo e zbulon që qenë ka Krishti. Ajo u këthyje e i tha hebrejsh rabuni që do thot mësusi im, i dashur. E dalon në zan, e dalon mënyrën se si i drejtohet. Nuk i moralizon, nuk e poshtron, por i drejtohet si personi personit. Marii. Dhe e mëson që tashe tutje do të ketë një raport ndryshe me cilin duhet të mësohet. Mos unë garrit me mua, Krishti është i vedishëm që jeta zhvillohet, jeta ecë, nuk mund të mbahet si për para. Shpesh herë dhe ankimet matë mdhaja që i kem edhe ne kur duhet të rritemi, të lëshojmë diçka, e kemi shumë shtirë, sidomos idet tonat më parshme, shumë shtirë i lëshojmë, na duket që po vdesim nëse i lëshojmë. Po në fakt nuk ka ngjallje nëse nuk i lëshojmë disa gjërat vjetra. E te Maria Magdalene, si duket ka qenë pikrisht kjo, që ka qenë mjaft emocionalisht e lidhur me Jezu Krishtin, dhe që i është dukur shumë e trishtushme që nuk e ka afër. Por, Jezu Krishti me plot dashuri i thot, mos unë garrit me mua, por, shifeni se si thot unë gjili, po në gjitem tek ati im e ati juaj, tek hyje im e hyje juaj, pra raportin mes atit dhe birit, dhe raporti ynë me atin është ndryshe, sepse Krishti është Zot e njeri. Dhe në këtë dialog që mund të quajmë lutje, Maria Magdalene aftësohet me dalë prej lodve, prej piklimit. Maria Magdalene shkoj dhe u lajmëroj në zënësve se e pa Zotrin. Pra, lutje, në takim, komunikim me Zotin, është zgjidhja. A do tjetë tashti lutja personale, a do tjetë mesha shenjt, a do tjetë ruzarja, tash si cili prej nesh e ka mënyrën se si me përjetu në gjalljen. Me rëndësi është me mbajt kontaktin me Zotin. Dikush e mediton fjalin e Zotit gjdo dit, që edhe ne në Radio Mari ju ofrojmë gjdo dit mu mësu, mu familiarizu me fjalin e Zotit. Dhe në momentet e vështira besoj që sigurisht që ke çka mi thanë Zotit dhe në përmjet fjalës shkrimit shenjt, ti i jep kuptim asaj çka ty të ndodhë në jetën e përditshme. Ta falenderojmë Zotin që kemi arsye me qenë gëzushëm, me pas shpres, me pas besim si të krishterë. E para, që Zotit na ka dhënë jetën, sa do që është e vështirë për shkak të mëkatit rrjedhshëm, për gabimeve tona që i bajmë, me gjitha të Krishti na ka lënë edhe sakramentin e rrëfimit, por na ka lënë edhe sakramentet e tjera, me vetë faktin që je i pagëzum, do me thënë ti je i shëlbum. Një arsye tjetër është që të pret jeta e pasosur, jeta e ringjallur, e shumë arsye të tjera. Prandaj një i krishter guxon dhe duhet të jetë i gëzuar. Edhe atëherë kur ndodhin momentet e pikllueshme, megjithatë, edhe nëpërmjet tyre, nëpërmjet lutjes, do të arrin të dëgjoj emrin që e përmend Jezu Krishti dhe që pastaj ngjall kur e shoh që po më përgjigjet Zoti. Si do të jetë ky tingull? Ti ke me ditë, zemra jote ka me ndje, por më rëndësi është që të hysh kontakt me të dhe ti të regosh pse po qanë, ku po piklohesh. Dhe në këtë mënyrë, vërtet, atëhere do të marsh edhe krih dhe do të bëhesh dëshmitar i ringjalljes.
ashtu si kur se ka qenë edhe Maria. Dhe është Zoti që këto dit gëzimi, pashkësh, edhe duke ja uruar njëri tjetrit, këto festa, të jenë një dëshmi e zemrës gëzushme për shkak se e kemi përjetuar takimin me Krishtin në gjallur. Amen, qof levduar, Jezu Krishti. Krishtit, i cili banoi në graharorin e tokës dhe e pa dritën e lavdis re, me gëzim t'i brohorisim mbret i lavdis na dëgjo. Mbret i lavdis na dëgjo. Për i peshk, meshtar dhe diakon, që me zemër gjersi ta kryen shërbimin e vetë dhe ta udhëheqin popullin tënë të përgatitur për çdo të mirë, po të lutemi o Zot. Mbret i lavdis, na dëgjo. Për mësues, të cilët përpiqen t'i shërbejnë kishës sate, që me zemër të pastër të kërkojnë të vërtetën, po të lutemi o Zot. Mbret i lavdis, na dëgjo. Për të gjithë besimtarët në kishë, që të bëjnë luftë të mirë të fesë, duke e përfunduar vrapimin, ta pranojnë shërbimin e mbretërisate, po të lutemi o Zot. Mbret i lavdis, na dëgjo. Ti cili në kryq e forcove dhe shleve domosdoshmërinë e humbjes sonë, shkatëroj pranga tona dhe na liron nga terri, të lutemi. Mbret i lavdis, na dëgjo. Ti zbrite në nën tokë dhe atje u hape dyert robërve, dëgjoj ata në Jerusalemin e lirë, të lutemi. Mbret i lavdis, na dëgjo. O hy, dëgjoj këto lutje që ti drejtuam, bëj që në përmjet kryqeve të jetës, të arrim në ngjallin e jetës pasosur në për Krishtin, Zotin ton. I bekuar jeti e Zotë i gjithësis, për e bëri sate marën bukën që pëta kushtojnë në fritit tokës, të përmë së duarë të njerëzë dhe të bëhet për në buka jetës më sosë, që të bekuar në Zotë i Pranoj në mirësi të ndë, urata që në sot Lutuni, o vëllezër e motra, që flija ime dhe juaja të dale pëlqyeshme para hyjit të Atit të gjithë pushtetshëm. Zoti e prano flijen prej duarve të tua, ajo jo e përmbledhje lavdite e mbretërisë, si edhe përdhumbje tonë, e të mbar kishës së ditë të shenjtë. Pranoj me mirësi, o Zot, kushtet tona, dhe na ruaj në mbrojtjen tënde, që mos të bjerim asnjën nga të mira që na dhe, e të arrim lumturinë e përhershme në për Krishtin Zotin ton. Amen. Zoti qoftë me ju. Dhe me shpirtin tënd.
Ti lartësojm zemrat. I kemi të Zotit. Të falënderojm Zotin hyjin ton. Për një mend është punë dej dhe dre, është detyra jon dhe borim shpëtimi, të të lëvdojmë ty o Zot në çdo kohë, por sidomos të madhërojmë me hare në këtë ditë, kur u fli jua Krishti Pashka jo. Dhe një mend, ky është qengji vërtet, që ishleu më katët e botës. Duke vdekur, e shkatroj i vdekjen ton, dhe duke unë gjallur, na për triu jetën. Pra ndaj, njerëzimi në mbar botën, galdonë me haren e plotë pashkëve. Por edhe fuqite për me dhe pushtetet e ngjëllore e këndojnë himnin e lavdisate duke thënë pa pushim. Me të vërtet je shenjt, o Zot, burim i çdo shenjtërie. Ty pra, po të lutemi shenjtëroj këto dhurata me hirin e shpirtit tënd, që të bëhen për ne korpi e gjaku, i Zotit ton, Jezu Krishtit. Ai, kur vullnetarisht po pranon të mundimet, mori bukën, të falenderoj e theu, u adhan zënsve të vetë dhe tha, merni e hani të gjithë prej këti, ky është korpi im që do të flijohet për ju. Po ashtu, pasi u krye darka, mori dhe kelkun, përsëri të falenderoi, u adha nxënësve të vet dhe tha, merrni e pini të gjithë prej tij, ky është kelku i gjakut tim, i beslidhjes së re dhe të hamshuar, që do të derdhet për ju e për shumë njerëz për faljen e mëkateve. Bëjeni këtë në përkujtimin tim. Misteri i fesë. Prandaj, o Zot, duke e përkujtu vdekjen e ngjallen e birit tënd, po ta kushtojmë bukën e jetës dhe kelkun e shpëtimit, e po të falenderojmë që na lejove të qëndrojmë para teje e të të shërbejmë ty. Po të lutemi me përvojtëri që shpirti i shenjtë të na bashkojë në një trup të vetëm,
gjithë ne që po marrim pjesë në korpin e gjakun e Krishtit. E të të bjenë mend, o Zot, për kishën dëndë të shpërndan katërante e botës, për sosën e dashuri, bashkë me papën ton Franceskun, me i peshvin ton Dodën dhe me gjithë klerin të. Le të bjenë mend edhe për vlezërit tanë e motra tona, të cilët pushuan me shpresë të ngjalljes, edhe për të gjithë ata që vdiqën në mëshirën tënde, pranoj edhe ata në dritën e fytyrës sate. Po të lutëm i ki mëshirë edhe për ne të gjithë, që të bëhemi pjestarnit e në pasosër me Marin Virgjër Hylince, me Shën Jozefin Fatin e saj, me shetrit apostin me të gjithë shetrit, me shnanon që gjithëherë të pëlqyen, që të madhrojmë dhe të lëvdojmë në prezu Krishtin, birin tënd. Në për Krishtin e me Krishtin dhe në Krishtin, ty o aty gjithë pushtetshëm, në bashkim e shpirtin shenjt, të qovsh do nderi me lavdi, për të gjithë shekuj të shekujve. Amen. Të nxitur nga urdhri shëlbuesit, dhe si pas mësimit të ti hynor, marrim guxim të themi, Atin që je në qjell, u shejtë roft e emri yt, artë mbretëria jote, u vëvullnesa jote, si në qjell, ashtu në tokë, bukën tonë të përditshme, na e jepë sot, na i fale fajet tona, si i falim ne fajtore tanë, e mos na le të bijem në tundinë. Por na liro nga i keqi. Na liro, po të lutemi, o Zot, për gjithat këqijave, dhe për mirësin tënde, na jep paqe në ditët tona, e në sajet të mshirës sate, do të lirohemi për gjithmonë prej mëkatit, e do të jemi të sigurt prej çdo turbullimi, duke pritur shpresën e lume, ardhjen e shpëtimtarit ton, Jezu Krishtit. Ti, o Zot, je mbret, Ti e gjithë pushtetshëm, Ti e lumtur në anshëm. O Zot, Jezu Krisht, Ti u ke thënë apostujve të Tu, po ju le paqen, po ju jap paqen time. Mos e shikon katet tona për fenë e kishës sate, jep jasaj si pas vullnetit tënd, paqe dhe bashkim. Ti që jeton e mbretron në shekujt e shekujve. Amen. Paqja e Krishtit të ngjallur qoftë gjithmonë me ju. Dhe me shpirtin tënd. Jepjeni njëri tjetrit shenjën e paqes. Dhe me shpirtin. O që gjyit, o që gjyit, ti që shlim patet e botës, kim shirë par ne, kim shirë par ne, Shir për me, o Zot. O që gjyit, o që gjyit, ti që shlim patet e botës. Kim shir për me, kim shir për me, kim shir për me, o Zot. O që gjyit, Ti që shlim patet e botës, jep na ne paqen, jep na paqen Ja, qengji hyjit, ja e që shlyen mkatët e botës, luma ta qenë të grishur për gostin e qengjit. O Zot, unë nuk jam e denjë që të marrë pjesë në prezën tënde, por thuaj fjalën.
dhe shpirti im do të shërohet. Të lutemi. Na dëgjo hy i gjithë pushtetshëm uratët tona,
dhe aftëso për të fituar lumturinë e amshushme, emrat e atyre cilve u adhe hirin e pagëzimit, në për Krishtin Zotin tonë. Sot është e martja e shnanot, që zakonisht e bëjmë bekimin e fëmijëve dhe të smurve. Ndihma jonë është në emër të Zotit. Ai që krijoi qiellin e tokën. O Zot, dëgjoj lutjen time. Dhe britma ime le të arritë ti. Zoti qoftë me ju. Dhe me shpirtin tënd. Të lutemi. O Zot, Jezu Krisht, biri hyjtë gjallë që linde para gjithë shekujve, por prap deshe të bëhesh fëmijë në kohë, duke hatruar pa fajsinë kësaj moshe, që kur i binin fëmijët para teje, ti me plot dashuri i përqafoje dhe i bekoje, mandej vetul shove në duar të shërptorit të në shnënovë. Mbushi po të lutemi fëmijët me hirë butësie dhe mos lejo që ndonjë e keqe të aturbulloj mendjen e tyre. Bëjnë që me ndërmjetësi në shnënovët, në nëmbrojtje dhe ndore të vihen këta fëmijë duke u rritur në mosh, urti dhe hirë, meritojnë që të pëlqenjë për herë ty. Ti qeton dhe mbretron në shekujt e shekujve. Amen. Bekimit smurve. O hyjim shirëshëm, biri ytë morim bi vete jetën e rënd njërzore, a i pati gjithashtu vujtje dhimbje, sa që dhe vdekjen e ndao me ne, a i pati zemër për gjithë njerëzit që vuajnë. Me plot shpres, po të lutemi, shikoj dhe bekoj këta të smur, bekoj dhe shpërblej, po ashtu gjithë ata njerëz cilët kujdesen për ta të smur, në për Krishtin Zotin tonë. Zoti qoftë me ju. Dhe me shpirtin tënd. Ju bekoft, ju ruajt dhe ju ngushloft, hyj gjithë pushtetshëm, Ati, e Biri dhe Shpirti Shenjt. Amen. Mesha u krye, shkoni në paqe, aleluja, aleluja. Falenderojmë hyjin, aleluja, aleluja. Rritime në rri, Jezu, një dithë festas do hokmaro. O njeri, ti se di që është Krishti për ne. Ne e dim se është rinjall dhe së shpet do të vi mes nesh. Rriti me ne, rri Jezu, një ditë të re. Festas do karo, rriti me ne, rri Jezu, një ditë të re do të do. Rriti me ne, gjithmonë ne, e kur festas do karo. O njeri, ti se di që është Krishti për ne.
ta zot maro.